Një zonjë me zemër të madhe organizoi një festë vërtet për edhe 50 fëmijë të shtëpisë së fëmijës në Sarandë. Për një muaj, zonja Olga Paguna kërkoi mbështetjen e biznesit që festat e fundvitit të ishin të paharueshme. Në festën e një dite më parë ishte prezant dhe ministri Erion Veliaj. Si zonja Paguna, ashtu dhe zoti Veliaj kishin një të përbashkët me këta fëmijë. Dinin çfarë do të thotë të rritesh jetim. 9 vjet që i mbështet këta fëmijë. Do ta them tani. Do ta them tani që do përshëndet fëmijë nga erdhi nisja. Përse e ndjeshta eksperiencën se un jam rritur veti jetime dhe në rrugën time kam gjetur njerëz që më kanë ndihmuar jashtë masë shumë, edhe un tani që jam në një gjendje më të mirë dua të ndihmoj dikush që është në nevojë. Vetëm këto nuk jam se jam shumë e pasur, nuk është se nuk kam se ç'i bëj lekët. Thjesht dua të ndihmoj njerëzit në nevojë ashtu siç më kanë ndihmuar njerëzit. Do të kam që në nevojë. Atë që diskutohet gjithmonë me ato që kam. Jo, gjithmonë kam qenë shumë i dashur me fëmijët, unë vetë kam kaluar shumë kohë shpinë e fëmijës në Tira, kështu që kam një dashuri pak më të veçantë për fëmijët që rriten në institucione. Vjen shumë mirë që kemi dyfishuar buxhetin për vitin tjetër, që gjërat tilla mos jenë vetëm për vitri, por të kemi mundësi më të shumë ta gjatë gjithë vitit. Edhe vjen shumë mirë që edhe qeveria është bërë pak më njerëzore dhe më sociale. Aktiviteti sotëm është një nismë e një personi që ka 9 vjet që merret me këtë fëmijë, ndoshta edhe nga ana personale, nga ndjenjat e saj. Ajo është nismëtarja që po kujdeset për këtë fëmijë, ka kërkuar mbështetjen e shumë biznesmenëve. Qeveria do t'i shikojë këtë fëmijë apo duhen persona vullnetar për t'i mbështetur këtë? Spari kjo nuk është ose, kjo është edhe. Pra, edhe qeveria do të bëjë gjën e vet, po edhe biznesi duhet ndihmojë. Në fakt biznesi e bën edhe në vendet më të zhvilluara në botë, edhe në Amerikë biznesi kontribon, edhe në Angli. Kështu që këto nuk e përjashton njëra tjetrën, këto e komplementon njëra tjetrën. Unë jam shumë i njohës për Olgën, për Kalimerën, për gjithë sipërmarrësit e tjerë, sepse tregojnë që biznesi i Shqipërisë, përveç se ka ditur të eci vetë përpara, edhe e kthen kopën mbrapa për të kujtuar që të gjithë kemi filluar nga një pozicion shumë e privilegjuar në jetë derisa kemi dalë me sukses. Kështu që me shpresë edhe nga ky grup do dalin politikanë, po edhe biznesmenë suksesshëm në jetë. Një nisë është dhe ndryshimi moshës apo jo për të larguar nga këto qendra? Po, kemi rritur moshën 16. Kemi të shuar në 18 vjeç, se cili për neshe mba në mëndë që ashtë rritur, në 18 vjeç, 16 vjeç në të gjithë vëndet e botës konsiderohet që dikush është ende fëmi dhe një shtet me fëtyr njërzore nuk lë njerin rrugë në moshën 16 vjeç. Me gjitha të gjithësi duhet që duke respektuar dhe moshën adoleshentës me moshën e fëmiris, edhe brenda institucionit duhet bëjmë një ndarje për ata që janë në moshë më të madhe, po besoj që kemi marrë vendimin e drejtë. Dhurata pafund për këtë fëmijë që me një bujqësie hyjnore, falenderonin të gjithë ata që kishin mundësuar këtë fest. Faleminderit që mendoni edhe për ne. Ndërkohë, zonja Paguna ndihmon këtë fëmijë prej 9 vjetësh. Më pjesë shpeshherë që pse e bëj këtë gjë. Unë vetë jam rritur jetime, kam humbur babain shumë shpejt. Edhe vëllezërit e mi ishin më të vegjël se mua. Por në rrugën time të jetës, më ndodhën shumë njerëz të mirë që më kanë ndihmuar, edhe unë kam kaluar fazën më të vështirë të jetës time me ndihmën e të tjerëve. Kështu që sot që jam në një gjendje pak më të mirë, dua gjithmonë që të ndihmoj fëmijët që janë në nevojë. Edhe prej 9 vjetë të gjysëm, ju kam zgjedhur juve të jeni fëmijët e mi. Kur bëjnë fushatat të tjela, o është politikan dhe bënë se ka nevojë që të marri vota, o është person që duhet promovohet se do të hyjë më pas në politik dhe këtë gjë e bënë për arsye se ka interesin që duhet, por në pozicionin tënë faktikisht nuk e kemi këtë bë që të na duhen votat dhe të bëjmë një fushat për të mbështetur fëmijët. Ke disa vite që i mbështet ta fëmijë.
Po, vërteta, në radhë të parë të falenderoj që më bërë këtë ndeshje të vish sot këtu që të marrësh këtë intervistë. Edhe së dyti, kam marrë edhe unë mesazhe që më kanë thënë që mos e bën të gjithë këtë se do të kalosh në politikë. Jo. Nuk kam fare ëndra të tilla që të kaloj politikës, e bëj se më ndjen shpirti. Kam 11 vjet tani që jam afër këtyre fëmijëve qatër që janë bërë nën, edhe kam ndjerë domthon dashurinë të qenurit nën, edhe çfarë do një fëmijë nga nëna. Dashuria do më thënë që merë, fëmija rritet edhe rritet dhe rritet shëndoshëm kur merë dashuri. Unë jam rritur vërtet vetë jetime, kam umbër babajnë në një moshë shumë të vogël, edhe e kam djerë këtë mungesën e dashuris nga prindrit, por nuk më kam nguar mungesa e dashuris mamas ose nga njerëzit të tjerë, për shumë që më kanë ndodhur afër. Kështu që kam vendosur që unë do ndihmoj këta fëmijë, do më kam 11 vjetë, unë si unë ka personalisht edhe gjithë si kalimera që jemi në krah të këtyre fëmijëve. Tani, unë për këtë fushat, edhe e reklamoj pak, si të thuash, jo që të mbledh sa më shumë gjëra që t'ua çoj fëmijëve, makar që të bëhet edhe kjo. Sepse janë nevojitë, në fund të fundit po, kanë nevojë. Po, po. Unë kam buxhetin tim që kam thënë që në fund të vitit këto do t'i çoj kalimera dhe do bëj festën për fëmijët, po dua të sensibilizoj pak edhe njerëzit. Domethënë, kushdo, si janë pritur tek njerëzit kjo lëvizje ajota. Unë do doja të dija për shembull opinionet e tyre, ka pasur njerëz që kanë pasur mund të thjeshtë të dhurojnë diçka, ka pasur që kanë dashur të vinë ta bien vetë ato dhurat, apo janë mosbesues, e neglizhojnë, e quajnë si diçka që oh, do të... Po, unë besoj se e neglizhojnë pak, o do të qoj sot, ose do të qoj nesër, është edhe pak kjo frika që kujt do t'ja japi, mirë, ti të besojnë, do t'a sjellim ti, se të besojnë ti, po pas teje, që të bëhet me këtë ndihmë që unë, po anëzirë fëmijëve të mi, anëzirë shtëpisime, ku vete? Vjetë, do më thënë, kemi bërë një fushat shumë të mrekullueshëm, kemi bledhur jashtë mase shumë ndihma për fëmijë, që sa që fëmijët deri në fund të qershorit kishin ushqime nga ushqimet që kemi çuar ne, kështu që fondi që ishte për ushqime ka kaluar për gjërat e tjera në shpinë e fëmijës, ose për rroba, ose për të ndërtuar diçka. Kështu që isha shumë e lumtur që unë bashkë me shumë gra të tjera kemi arritur që të ndihmojmë sa do pak shtëpinë e fëmijës. Përveç ndihmës, meqense kanë qenë prezente edhe vjet, ajo kënaqësia që kanë ndjerë fëmijët atë ditë në atë festën, domethënë ishte nuk krahasohet. Prandaj, kushdo që më sjellu them, jeni të ftuar në datën 28 vimit të vemit ta festojmë bashkë me fëmijët në Sarandë. Më thonë, gëzimi fëmijës, atë që të vinë të përkëdhelin, që kërkojnë një përkëdhelje, një të ju japësh pak rëndësi, të merësh pak nevoja me ata, nevoja për dashuri. Në fakt, unë për atë që kam më thënë në momentin parë që janë pak skeptik, njerëzit nuk besojnë se ku do të shkojë ajo që dhurojnë, në një farë mënyrë kanë dhe të drejtë, pasi janë lodhur më tepër se 20 e ca vjet nga politika e cila abuzon me besimin e tyre dhe duket pak çudi që ka njerëz të ndershëm, të cilët kërkojnë realisht të ndihmojnë këta fëmijë dhe bëhet thjesht për të ndihmuar këta fëmijë. Në fakt, rritet sociale janë një element shumë i rëndësishëm aktualisht për të tërhequr vëmendje. Kam vënë që shpeshherë ju falenderojnë, ju komplimentojnë, po përfundon këtu? Thjesht në një kompliment për personin tuaj, apo realisht kjo gjë kontribuohet vërtet, sepse ka dhe drejtues institucione që mund të lëvizin ato halkat e duhura, sepse nuk mund të bëj vetëm një person që në fund të fundit ka një biznes personal dhe po heq një farë fondi nga i biznesi personal për të ndihmuar. Ka dhe fonde shtetërore që mund të bëjnë shumë tepër për këta fëmijë. Asnjë diskutohet. Fondi shtetëror është fondi shtetëror dhe duhet t'i ndihmoj, edhe duhet gjithmonë, edhe unë me email që kam drejtuar gjithmonë ministrisë përkatëse, kam kërkuar domethënë ndihmesën edhe kujtesin e tyre ndaj këtyre fëmijëve. Edhe nga se më kanë thënë se jam në kontakt përhershëm me shtëpinë e fëmijës së Sarandës, domethënë nuk janë një herë në vit. Më pothuaj se çdo problem që kanë, do më marrin në telefon, do më informojnë. Si vjet kishin edhe fonde më tepër, edhe më kanë falendëruar për këtë se ishte edhe një arsye për shembull që ministria u dha fonde më tepër. Po edhe gjatë vitit e kishin kujdesin dhe të ministrisë dhe të drejtores së përgjithshme, domethënë ishin në qendër të vëmendjes dhe gëzohen për këtë.
ndërsa për sa i përket për komentet në rrjetet sociale, ka disa që po e bëjnë për show, domethënë që edhe mbetet atje komente. Ka disa që komentojnë, po atë komentin që e bëjnë me gjithë zemër edhe i shikojnë që ditën tjetër do vinë, do të dërgojnë, do të sjellin diçka. Po ka dhe nga ata që nuk komentojnë fare, thjesht e kanë parë edhe më kanë marrë në telefon dhe më kanë thënë që shqyqyr që hapa Facebook-un e djalit ose të shoqes ose dhe pas që po bëhet kjo gjë, unë nesër do të sjell disa ndihma për fëmijë. Unë vet nuk dua të vete të lufsa asnjëri, as nga firmat, se as nga njerëzit të thjesht, kushdo që ka dëshirë, dua që njerëzit të sensibilizohen vet, domethënë që thonë që ta ndjejnë, po ta ndjejnë, ta ndjejnë dhe të thonë që unë nuk do bëjmë e pasur në qovë se për këto fund vestat do kem një shishe vaj më tepër në tryesën time festive. Dërsa në qovë se e marë edhe e qoj dikujt, e di që unë do kem bërë një nderë shumë të madhë, se në qovë se të gjithë të japim nga një, do bëhet diçka shumë e madhe. Dhe do fëmi dhe kem në tepër mundësi. Po. Në fakt, duke marë parasysh një vit më parë, cilët ishin ata që dhuruan më shumë? Dhe nuk flasë për më përmendur emra bizneses, sepse nuk më intereson. Por flas për persona, kush duroj më tepër, persona që kanë një buxhet apo persona që janë dhe vërtet të varfër vetë dhe nuk kanë mundësi. Si ka qenë më tepër? Kam përshtypjen unë personalisht besoj se njerëzit që janë më të varfër kanë ndjeshmëri më të madhe. Po. Kisha marrë ndihma nga njerëzit që buxheti i tyre ishte kaq i pakët sa që më kanë thënë që unë po të sjell këto shampot, i nxjerr nga pensioni im, se kanë besim që këto do vënë aty se e kanë më tepër nevojë. Domethënë, gocat e mia dua t'i falenderoj më tepër, domethënë gocat e mia që merren me punën time, kanë ecur deri më derë dhe me shoqërinë e tyre më kanë grumbulluar jashtëmase shumë ndihmat. Biles edhe nga ato që kanë marrë vetë, kanë nxjerrë një fond të vogël edhe ma kanë dhuruar për fëmijët, plus që ishin edhe vullnetare në fund që nga paketimi gjërave, që nga prezenca e tyre atje në atë festë. Festa këtë vit do të bëhet datën 28 dhjetor. 28 dhjetor në orën 12, them që të filloj festa në Saran. Si ka nisur përgatitjet, ka nisur të dhurojnë njerëzit, a ka një zgjim të tyre? Se faktikisht, në sensibilizimin ose festa e kreshlindjeve është në fund të fundit dhe festa e dhuratave, të dhurosh festa e dhuratave dhe festa e dashurisë. Edhe dashurinë e merr gjithmonë nisën nga vetja jote, për shembull kur të dhuron diçka dikush, kujton se je e vlefshme, domethënë se ndjen një kënaqësi jo vetëm nga ana materiale e dhuratës që të marrësh. Por dikush të ka menduar. Po, që dikush të ka menduar për ti, le të jetë ajo dhurata kaq shumë e thjeshtë. Mm-hmm. Prandaj edhe këta fëmijët, kur do marrin diçka do kujtojnë që po, mund të jemi këtu, mund të jetojmë në një shtëpi, mund të jetojmë larg familjes, po kemi kaq shumë veta që kanë menduar për ne sa që çfarë mund të dhurojnë njerëzit për ata fëmijë? Çfarë do lloj e kanë të tepër në shpinën e tyre, sikur lotrat për shkak që nuk i përdorin, rrobat që nuk u bëjnë më fëmijëve të tyre, ose sikur të blejnë ka supermarketi një shampuan, një kilo riz ose një pako makarona. Çfarë do në bazë materiale? Ka dhe nga ta për shkak që vinë dhe më thonë që Olga nuk janë tani që të vetë të kërkoj të blej diçka për fëmijë, po të japim një farë vlerë monetare. A japim në pagesë, po, një farë leku, po. Një farë leku të cilat unë po i regjistroj në një listë, firmosin, dhe ato listat sipas emrit të çdo njëri do publikohen edhe vlera monetare që do mblidhet në fund, kemi bizetuar me drejtoreshën që çfarë kanë më tepër nevojë fëmijët. Vjet për shkakun më kanë thënë se kishin nevojë më tepër për ndëresa të brendshme, që vajtëm ja blem të gjitha që nga mbathje, kanatiera, çorape. Si vjet më thanë që kanë më tepër nevojë që për pjata, për enguzhine, po përveç kësaj, unë dua që të bëj diçka personale për fëmijët. Domethënë, ditën që do vemi dhe do bëjmë partin për fëmijët edhe drekën, të cilën do ta vendosim të gjithë ne si kalimera. Doja të bëja dhe dhurata të vogla për fëmijët personale. Domethënë që kjo është një formë e re
një palë këpucë të reja, të cilat janë bledhur ose janë bler nga lekët që kemi bledhur, që ta marrë si dhuratë personale, që të gëzohet, jo dhuratë, domethënë të përgjithshme. Të përgjithshme, domethënë të pak dhuratën e vet. Vjet e kishim nga gratë e Sarandës këtë, nga Rudina, e cila ka një butik në Sarandë, ka sjell dhuratat të posaçme për çdo secilin e fëmijëve. Në fillim të intervistës më the që ke 11 vjet që 11 vjet janë shumë, duke parë parasysh që ata fëmijë të vegjël janë rritur, i kanë ndjekur në rritjen e tyre, çfarë di më tepër për gjithë secilin? Dhe ata si konsiderojnë Olgën, se 11 vjet janë shumë? Në farë mënyre, në shumë, imagino, kur vajta për erë të parë, Sofika ishte 5 vjeqe dhe tani është 14-15, do më thëmë mbaron klasën e 9 si vjetë. Ka disa fëmijë që kanë ikur nga kanë moshën 18 vjeç, janë adoptuar. Adoptuar, kanë ikur jashtëmase shumë, domethënë mund t'i gjesh për një vit aty, vitin tjetër nuk i gjen përsëri se është adoptuar ose ka kaluar në shkollë, po gjithmonë marr informacione nga drejtoreshat që janë aty se edhe drejtoresha ndrojnë vit pas viti. Vetë fëmijët interesojnë që të flasin me ty shpeshherë, jo vetëm Sofika për shkakun që mund të më marrin nuk e di se sa herë ditën në telefon. Po të gjithë fëmijë, edhe në Facebook më dërgojnë mesazhe, edhe mund të më marrin në telefon, përmjet telefonit të drejtoreshës, domethënë nuk e di nëse e pat në foto, ka vajza 18, kështu në klasë 8, në klasë 9 që janë 14-15 vjeç, janë goxha vajza, ka nevojë domethënë që ti flasin dikujt, ka nevojë që ti mbështesi dikush. Personeli është shumë i mirë, e psikologja që kanë atje është një vajzë që u ofron dashuri, edhe më pëlqen kjo gjë. Vjet me këto fushat që kemi bërë shumë gra nga Saranda, si që Shrudina, si që Matilda, që ju thash, që më ndihmon jashtëmase shumë në këto, kanë sensibilizuar edhe gratë të tjera nga Saranda edhe vend shpesh, jo vetëm me rastin e festave, po vend shpesh edhe po japin ndihmën e tyre. Kjo më ka pëlqyer jashtëmase shumë, se ishte që nuk e dinin, do më thonë, doli vjet e gjithë kjo, edhe kanë sensibilizuar shumë gratë të tjera që me ato që kanë vend dhe u japin fëmijëve. Edhe më pëlqen që kemi akoma ndjenja që ndihmojmë të ekziston ndjenjat humane. Të ndihmojmë njëri tjetrin, edhe njerëzit që janë në nevojë. Unë jam pak skeptike për sa i përket institucioneve, për arsye sepse shpeshherë ata kanë më tepër fuqi dhe neglizhojnë dhe nuk ndihmojnë, por nga Bashkia e Sarandës keni patur mbështetje, ju ka kontaktuar, kanë dashur të jenë mbështesë kësaj, në fund të fundit është një institucion që ndodhet brenda territorit të Bashkisë së Sarandës dhe në një farë mënyre kryetari i bashkisë duhet të ketë një vëmendje kundrejt këtij institucioni pavarësisht se varet nga institucioni, jo varet edhe nga bashkia. Edhe nga bashkia. Po, nga se di varet edhe nga bashkia dhe bashkia gjithmonë nëpërmjet drejtoreshës sigurisht këtij institucionit më ka kaluar her pas here problemet që mund të kishin ose ku mund të ndihmojmë, si për shembull për ndriçimin ose për gjëra të tjera që mund të kishte nevojë. Pra më tepër përgjigjet Olga se sa kryetari i bashkisë. Në rregull, tani të gjithë bashkë, unë besoj se të gjithë bashkë duhet të bëjmë një punë më të suksesshme. Unë flas se çfarë do ndodhë me vullnetarët e saj. Deri tani e kënaqur me lëvizjen e mbledhjes së dhuratave të ndihmave nga njerëzit apo duhet më tepër të zgjohen më pak, të bëhemi më tepër? Do doja që të zgjoheshin pak më tepër. Unë sa e publikova në Facebook ka marr përgjigje për shembull nga Eftalia, nga që ka magazinat në Vanister. Do mbledhësh, çfarë do mbledhësh, edhe ato që të duhen do t'i jap punë në fund të reja. Ka marr telefonatën nga Eli Jorgji i firmës Elkës Qolka, kur do t'i qosh, do të sjell, çfarë do mbledh nga firma. Ka marrë telefonata nga Gnaq, sigurisht që më gjithmonë dhe më mbështet gjithmonë, edhe nga Vali. Vali Beruka, domethënë është një njerëz që e ndjen jashtëmase gjithë këtë mision, edhe më ka mbështetur, edhe më thotë që do të mbështes gjithmonë se mbase neve që kemi ndjerë se çfarë do jetë, do thotë që të jesh i jetim ose të rrisësh një fëmijë jetim, e kuptojmë më shumë ndihmën e tjetrit. Është e çuditshme për njerëzit, fakti ndoshta shumica nuk e din që të ju jeni rritur jetime, por është e çuditshme që një person si Kalimera me kaq bujë biznese tu merret me fëmijët e jetim pa një lloj interesi, siç thash në fillim, politikanët që e din ku e kanë interesin e tyre,
Ju është duket çuditë kjo njerëzve? Përse merret ky person me këtë? Përse duhet i ndihmoj këta fëmijë kur ka fëmijët e vet? Mund të kujdeset për fëmijët e vet? Nuk e di se çfarë thon në përgjithësi, po të paktën këta që më njohin shumë mirë, e din pse e bëj. Në fakt, duke ju drejtuar një numër të madh shikuesish edhe nga Mevalia e Pelena, zona e Gjirokastrës komplet, festat e fund vitit janë festat e familjes, apo jo? A jeni ju një familje për këta fëmijë? Besoj se po. Mm-hmm. Besoj se po, jo vetëm unë, po edhe vëllezërit e mi, edhe familje tona. Imagino vjet kur vajtëm edhe bëm gjithë këtë në festën e bukur me fëmijët, e shtëpisë së fëmijës Sarand, kisha marrë me vete dhe burin tim dhe familjen. Burim ishte herë e parë që vinte në kontakt me këta fëmijët, se gjithmonë më kam pështetur, por nuk ishte ardhur rast ndonjëherë që të ishte prezent. Më tha, kur kemi pushim, pse vemi në Janin ose këtë andeja, duhet i marim të vim një ditë të marim dhe të nxjerim fëmijët për drek. Më bë shumë qefi që kur ishte festa e... Nuk më vjen më mirë tani, festa e pranverës, më qanë festa e pranverës, po, më thotë, sot që kemi pushim, është e koha shumë e mirë të marim fëmijët dhe të vim të marim dhe fëmijët e tjerë dhe të nxjerim për drek. Më pëlqeu që ma ofroi si kërkesë. Ishte një kërkesë nga ana e tij dhe jo nga ana juaj. Po, dhe më pëlqeu jashmëse kjo. Jashmëse. Edhe vëllezërit e mi sigurisht që janë gjithkohë që më kanë ndihmuar bashkë me familjet e tyre, se vetë nuk mund të bëja asnjë gjë. Përveç kësaj, Kalimera, meqense është dëgjuar Kalimera që po ndihmon shtëpinë e fëmijës së Sarandës, po Kalimera nuk është vit që nuk ka dërguar ëmbëlsira në tek të moshuarit? Jo vetëm të tek të moshuarit, por edhe në burgjet e Benches. Ah, në burgun e Benches, po. Për festat, ose në për institucionet e tjera që nuk janë dëgjuar shumë. Do më thënë, kushdo që mund të ketë diçka, një fest, ose diçka, këdo marin të parë në Kalimera, dhe Kalimera është ndodhur aty. Thjesht, me shpinë e fëmijës e Sarandës jemi pak më të ndjeshëm se jemi rritur jetim vetëm të tre. Edhe them dhe kam thënë për shumë herë, shqyrë Zotit që në ka ndodhur e të neve njërës të mirë në rrugën tonë. Edhe... Që keni mundur të esni për para, po. Edhe me dashurin e munguar të prindit, por ka egzistuar dashuria tjetër. Të tjerë. Po. Në një farë mënyrë edhe kjo që bëni juve, po jepni dashuri të gjitha tyre fëmijëve. Jam bindur që shpeshherë kur të ecin në rrugën e tyre, sepse do të rriten e do të krijojnë ndoshta familjet e tyre, do të kujtohen më pas, do të marrin Olgën telefon qoftë edhe për ta përshëndetur. Do më pëlqente që ta bënin këtë, se tregon atë që thashëm përpara që një vlerat njerëzore nuk janë humbur. Po nuk e di se si sjell jeta, çdo njëri ka problemet e tij, vështirësitë e tij, po do më pëlqente që edhe këta fëmijë akoma edhe kur të largohen të më kenë në mendje vetëm sikur edhe me një telefonat është diçka e bukur. Beson se vlerat njerëzore po humbin dal nga dal? Edhe sikur të mos duam ne, ka ardhur koha e tillë, kapitalizmi, vështirësitë ekonomike, vështirësitë e punës, probleme në familje që avash avash njerëzit po merren vetëm me problemet që ndodhen brenda familjes, dhe duke lënë pas problemet e shoqërisë. Po duke patur në vëmendje problemet e gjithë shoqërisë, atëherë besoj se edhe familja, që është pjesë përbërëse e shoqërisë, do jetë më e pastër, do jetë më e shëndetshme, do jetë më e fortë që të përballojë sfidave të reja. Ndërkohë, cili është mesazhi që do të jepni njerëzve për të ndihmuar këta fëmijë, sepse data 28 nuk është larg kur ju do të bëni festën? Atë që doja t'ju thosha njerëzve është dhuroni, se merrni kënaqësi kur dhuroni. Do ta ndjeni, do ta provoni kur dhuron diçka dhe kur e dhuron me gjithë shpirt, është sikur të vjen një fuqi e mbinatyrshme brenda në shpirtin tënd dhe sikur po të hap zemrën të bën të gjallërohesh, të bën të dihesh bukur. Kur dhuron, ndjen se ke bërë një mision shumë të madh dhe me vlera njerëzore. Unë të falenderoj për intervistën, shpresoj shumë që gjithë njerëzit të ndihen më human, sepse krishtlindjet, festat e fund vitit, ndoshta dhe nga ato zbukurime që shohim rreth Europës dhe nesh, na bëjnë të ndihem një lloj ndjesie krejt tjetër nga gjithë viti. Në fakt, ne do të jemi bashkë, pa tjetër do të jemi në datën 28, të shohim kënaqësinë atyre voklushve që gëzojnë kaq shumë, nga një mënyrë dashurisë tuaj pa kufi, dhe kjo është një kënaqësi që ne ta ndjekim këtë.
gjithsesi të gjithë e kanë. Do t'ju presim, më fal që po të pres fjalën. Do presim gjithë donatorët që na kanë dhuruar që të vinë të festojnë bashkë me neve datën 28. Kemi edhe një surprizë të vogël që unë do ta them tani, po dua të them që akoma ka njerëz me vlera. Ylli Baka na ka thënë se do jetë atë ditë edhe do festojë bashkë me ne me fëmijët. Dhe kur e kam marrë këtë lajm se kam dërguar shumë mesazhe në disa këngëtar, edhe shumë nuk më kanë kthyer fare përgjigje as të thonë që nuk mundem ose jam i zënë. Ylli Baka tha, po, do jem aty dhe do kënaq fëmijët me gjithë shpirtin tim. Edhe kjo është një... Prandaj e humane nuk ka humbur. Ekzistojnë njerëz me zemër të madhe dhe kjo është na bën të ndihemi mirë sepse kemi ende njerëz me zemër të madhe. Dhe akoma gëzohem që ka njerëz që do jenë atje për të na ndihmuar. Vjen vllai im dhe më thotë, sikur nuk mblodhe sa vjet, sikur s'mblodha sa vjet, i them, mirë, s'ka problem. Ik në për magazina dhe blej vet. Që të mos jenë fëmijë, do më thënë të shgënjejnë. Po, unë jam e bindur që njerëzit do na dhurojnë, akoma dhe ato pakon që do na e dhurojnë. Në fakt, duhet të kemi besimin se ndjenja njerëzore vazhdon të ekzistojë. Dhe besoj se dhe në përmjet këtij emisioni, njerëzit do të ngjerësohen që të falin atë çka nuk e duhet për veten e tyre, po mund të duhet atyre fëmijëve. Po. Faleminderit dhe ne do vazhdojmë ta ndjekim këtë mision shumë njerëzor, shumë të rëndësishëm sepse në fund të fundit ndihmon fëmijë. Suksese në punën tënde sepse është vërtet e rëndësishme. Faleminderit, faleminderit shumë, faleminderit që më respektuat dhe erdhët këtu. Unë e kam spotin në si vjet, e kam përfunduar me një frazë që këta fëmijë nuk duan asnjë gjë, duan vetëm dashuri. Edhe kam shkruar në fund Love Me, që një gocë më bëri dhe më stiloi tamam që do jetë logoja jon Love Me, më jep dashuri. Këtë gjë vitin tjetër do ta kalojmë nëpër bluza, nëpër kështu që do jenë bluza posaçërisht për shtëpinë e fëmijës së Sarandës, të cila do shiten nëpër dyqanet e të gjitha të ardhurat do kalojnë për ta. Shumë bukur, një mision shumë bukur. Është një mision i bukur që do vazhdoj, domethënë do filloj nga duke viti që vjen. Po, duke u ritur, pse jo, duke u ritur. Po. Të falim më shumë dashuri, do ta ndjekim së bashku këtë mision. Faleminderit. Faleminderit edhe unë. Ti që je nën dhe nxjerr fëmijës tënd foto në këtë pemë të zbukuruar për festat, që ai kur të rritet të mbaj mend momente të bukura të fëmijërisë, të mbaj mend sa shumë ke bërë ti për të, sa shumë e ke dashur, sa shumë je shqetësuar kur ai ishte çmurur, kur ai kishte provime, kur ai vonohej pak me shok, të mbaj mend që ti je shtrenjta nën, ishe aty në çdo moment për të. Ti që je nën dhe i ke ndier të gjitha këto, të lutemi të ndjesh edhe pak për këta fëmijë që nuk kanë ndier për këvelljen e nënës, që nëna u mungon, që fjalën oma nuk e përmendin, që kur janë të mërzitur marrin një të huaj në telefon dhe i thonë, s'kisha gjë mora kot pasi kisha nevojë të flisja dikujt. Ti që je nën dhe mendon gjithmonë më shumë, mendo dhe për këta fëmijë që të paktën festat të fundvitit të mos i kalojnë vetëm. Këta fëmijë me sytë të trishtuar të kërkojnë vetëm një gjë, dashuri, love me.